14.000 libra gjuhë shqipe dhe kultura shqiptare për fëmijët diasporës të financuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit janë nisur pranë selive diplomatike shqiptare për të siguruar që fillimi i vitit rish kollor të gjejë klasë të gjuhës shqipe në diasporë me tekste reja. Ministri i Arsimit dhe Sportit Gerda Manaseliu tha se mas është angazhuar të mbështesë fëmijët diasporës, të cilët do të kenë këtë vit edhe nivelin e dytë të librit të përbashkët gjuhës shqipe dhe kultura shqiptare, ndërsa po punohet edhe për nivelin e tretë këtij libri në bashkëpunim me Kosovën dhe se ky nivel do dërgohet në diasporë sapo të jetë gati. Përgatitemi që përpara vitit të ri shkollor, ne të bëjmë të mundur shpërndarjen e teksteve në të gjithë diasporën tonë, aty ku sigurisht realizojmë me shumë dashuri të gjithë mësuesit e diasporës mësimin e gjuhës dhe kulturës shqiptare. Edhe në këtë vit që ne tashmë e kemi quajtur vitin e gjuhës shqipe, kemi qenë të gjithë angazhuar që të ecim sa më shpejt me çfarë nevojitet për sa i përket kompletimit me tekste të niveleve të ndryshme në gjuhën shqipe, ku tashmë Ministria e Arsimit dhe Sportit menaxhon të gjithë aspektet që lidhen deri me dërgimin e teksteve në diasporë për sa i përket teksteve plotësuese të gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare. Janë më shumë se 14.000 tekste të cilat janë dërguar dhe po dërgohen në të gjitha ato vende ku ne tashmë jo vetëm kemi realizuar të gjithë menaxhimin nëpërmjet ambasadave të nevojave që ato kanë, po gjithashtu edhe përsa i përket të gjithë lidhjeve që kemi vendosur, qoftë me shoqatat për mësimin e gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare, qoftë edhe me programet të tjera të cilat ne jemi duke zhvilluar, sikurse është te programi mësues për greqin, ku tashmë ka përfunduar aplikimi, ku jemi në fazën e selektimit të mësuesve që do të përcaktohen në klasat dhe në grupet e ndryshme, duke përcaktuar normat mësimore, dhe sigurisht tekstet janë një bazë shumë e mirë nga ku ne jo vetëm të mundemi që të kemi një standard të përcaktuar të mësimit të gjuhës dhe kulturës shqiptare, por nga ana tjetër dhe të mundet pra të zhvillojmë edhe mëtej këtë program të mirëfillt për mbështetjen e gjuhës shqipe për fëmijët në diasporë. Për herë të parë këtë vit kemi botimin e nivelit të dytë të librit plotësues gjuha shqipe dhe kultura shqiptare. Jemi duke punuar së bashku me kolegët në Kosovë për të miratuar nivelin e tretë të librit plotësues gjuha shqipe dhe kultura shqiptare, i cili sapo të bëhet gati gjithashtu do të çohet në diaspor. Kemi një shpërndarje sipas nevojave të paraqitura nga ambasadat tona në vende të ndryshme, sigurisht që numri më i madh i teksteve plotësuese shkon në vendet që ne kemi edhe një eksperiencë, po edhe një praktikë përgjatë gjithë këtyre viteve, sikurse është Greqia, Italia, Gjermania, Britania e Madhe dhe sigurisht edhe në vende të tjera ku tashmë ju po bëni një punë vërtet shumë të mirë, jo vetëm për sa i përket përcjelljes së teksteve që janë të miratuara si tekste plotësuese, por edhe teksteve të tjera që janë të nevojshme pra që fëmijët në diasporë të kenë njohuri sa më të gjëra, po nga ana tjetër të njohin sa më shumë kulturën shqiptare dhe sigurisht edhe autorët shqiptar edhe letërsinë shqipe. Ndër të tjera, ministja tha se ky vit ka sjell gjithashtu edhe një risi tjetër, ku teksti nivelit të dytë janë digitalizuar dhe mund të aksesohen në faqen e qendrës së botimeve për diasporën.